Arrestimi i Ramush Haradinajt është arrestimi i Kosovës. Kështu e ka vlerësuar arrestimin e kryetarit të AK-s, shefi grupit parlamentar të këtij subjekti politik, Palekaj. Bazë për këtë vlerësim, Lekaj e ka faktin që Ramush Haradinaj po udhëtonte me pasaportë diplomatike. E fajin më të mall për atë se çka i ndodhi Haradinajt, sipas Lekajt, e ka qeveria. Shteti ynë nuk është në krye të detyrës së tij, që t'ia bëjë të qartë të gjithëve se çka do që vjen nga Serbia është mashtrim, është gënjeshtër, është vazhdim i luftës. Krejt këto i tha në seancën e jashtëzakonshme të kuvendit të iniciuar nga AK pas arrestimit të Ramush Haradinajt në Francë. E të papranueshëm dalimin e tij e ka quajtur edhe zënën Pajaziti nga PDK. Sa më shumë që tjetë e mundur të punojnë në me institucionet ndërkombëtare në mënyrë që të mos lejohet që Serbia të abuzoj për mes Interpolit me fletarestet për fajsusit e qytetarve të Kosovës. I bindur në pafajsi në kreu të AK-s u shfaq edhe Ismet Beqiri, që u tregua me i matur në fjalet që tha. Ne nuk duhet bijem në grackën e tyre, pra të Serbis, të ruajmë gjakëthëllësin, të ruajmë mishtan, sepse është edhe interes jyni. Të papranueshëm arrestimin e Haradinajt e kanë quajtur të gjithë deputetët që morën fjale në këtë seancë. E i praneshëm këto ishte edhe kryeministri Isa Mustafa e disa ministrat e qeverisë të tij. Ai tha se shteti po bën gjithçka për të liruar Ramush Haradinajn. Përfaqësuesit e Republikës Kosovës kanë transmetuar tek autoritetet e shtetit francez se fletarestet e Serbisë janë të paligjshme për shtetarët e Republikës Kosovës, se juridiksioni Serbisë mbi shtetarët e Republikës Kosovës ka pushuar zyrtarisht në qershor të vitit 99. Edhe ministri i drejtësisë tha se kanë dërguar argumente juridike që faktojnë pafajsinë e Haradinajt. Ka dërguar edhe shkresën e tretë, me të cilën ka kërkuar lirimin e Ramush Haradinaj dhe refuzimin e çdo kërkese që mund të paraqitet nga Serbia për ekstradimin e tij. Hoxha tha se është duke u munduar të organizojë një takim me homologun e saj francez. Të njëjtën gjë është duke e bërë edhe ministri i punëve të jashtme Enver Hoxhaj, por ky tha se Serbia është duke u munduar ta minojë shtetësinë e Kosovës. Në Beograd ka rikthim të pasazve të Miloševićit. Për këtë arsye, në koordinim me kryeministin Mustafa, ne ke marrë edhe veprime konkrete reciproke, sigur se kem parandaluar vizitën e Nikolićit. Ndërkohë në fund të kësaj seancë, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka propozuar një rezolut për mes të cilës kërkohet lirimi pa kushte i Ramush Haradinajt dhe ndërprerja bisedimeve me Serbinë deri në shfuqizimin e fletarresteve për ish ushtarët e UÇK-së.